Programi Partisë Demokratike ka disa objektiva, ka disa shtylla në cilët është mbështetur, por qendra e tij në fakt është familja shqiptare. Pra çdo lloj politike ekonomike, çdo lloj iniciative që është bërë, në fund të ditës është bërë që mirëqenia e familjes shqiptare të mund të rritet. Kemi parë që vitet e fundit shumë kanë premtuar, asgjë nuk kanë bërë, por ai që ka paguar në fund të ditës është qytetari thjesht. Ati është rritur kosta e jetës, ati janë shkurtuar vendet e punës. Për këtë arsye ne kemi ndërmarrë një sër masash, duke pas aty që thash në fillim, familjen në qendër të çdo politike ekonomike që kemi bërë. Objektivi madhor i programit, pra programi do të ndaja në afat mesëm dhe afat gjatë, për cili është objektivi afat gjatë. Objektivi afat gjatë është natyrisht i matshëm dhe është pikërisht dyfishimi në 8 vite, dyfishimi i të ardhurave për frym për të gjithë shqiptarët. Çka do thotë që rritja ekonomike, ne kemi llogaritur me një rritje ekonomike reale prej 5.5%. Në 8 vite shqiptarët do të kenë praktikisht dyfishin e të ardhurave për frym që sot kanë.